Ne gjithmonë kemi pyetur veten se përse japonezët kanë një ritual, ato të heqjes së këpucëve para se të hynë në shtëpi. Është diçka që duhet të përhapet në çdo shtëpi, duke u bërë një zakon për të gjithë. Së pari, heqja e këpucëve zvogëlon mundësinë e futjes së baktereve. Sipas rezultateve të një studimi të kryer nga Universiteti i Arizonës, mund të ketë rreth 421.000 baktere në një këpucë, që në shumë raste mund të shkaktojnë infeksione shumë serioze. Kjo vlen edhe për pesticidet, që shpesh përdoren për kopshte, fusha, të cilat, pa e kuptuar, mund i shkelim dhe t'i tërheqim gjatë ecjes. Këto substanca mund të qëndrojnë në sipërfaqet e shtëpisë tonë për një kohë të gjatë. Padyshim që këpucët e përdorura jashtë shtëpisë sjellin papastërti në shtëpi dhe na detyrojnë të lajmë dhe të konsumojmë më shumë produkte pastrimi, që shpesh kanë kimikate dhe për këtë arsye ndotin. Arsyet e tjera më pak traumatike, por ende të rëndësishme, janë sigurisht lehtësia e lëvizjes nëpër shtëpi dhe lënia e këmbës së lirë. Ne duhet të marrim frymëzim nga aziatikët, ku në disa vende si për shembull Japonia, njerëzit përdorin pantofla të ndryshme, secila e dobishme për një zonë specifike të shtëpisë. Shkurtimisht, një zakon që duhet të bëhet rutinë në jetën tonë të përditshme.